Herë, nuk merë policia udhëzime as nga kryeministri, as nga ministri. Policia merë udhëzime nga ligji. Nuk ka asnjë deklaratë politike. Të gjitha deklaratat e dhëna në para protestës, gjatë apo pas sa janë deklarata që shërbejnë sigurisë dhe mbrëmjes protestës dhe sigurisë publike. Do nuk është mas drastike dhe mbyllje vale telefonike kur bëhet në shërbim të mbarvatis së sigurisë gjithë protestës apo të pjesëmarrësve ose jo pjesëmarrësve të saj. Nuk më